Ju më kejnë dëgjuar shumë shpesh të kanë thënë, që faji nuk është mbi to, faji është mbi ata, e cilin të cilët e kanë kryer këtë krim makabër. Dhe neve, vetëm me punë të përbashkët në mëzveti, duke e përkrahur njëra tjetërin, ne do të shmangim fajin nga to, ne do të tërheqim stigmen nga shoqëria jonë, duke vendosur të ata të cilët e kanë kryer këtë krim makabër. Dhe ata u kërkojnë vetë një çështje. Ato kërkojnë drejtësi dhe neve duhet t'i japim këtë drejtësi për brenda shoqërisë tonë, por dhe jashtë vendit tonë, duke ndërkombëtarizuar këtë çështje.